Një operacion I policisë italiane çoi në arrestimin e dy shtetasve shqiptar dhe të një rumuneje, si dhe në sekuestrimin e 23 kg kokainë dhe dy automjeteve luksoze. Operacioni u krye nga forcat e Guardia di Finanza së Firences gjatë një kontrolli në autostradën e qytetit dhe provinca përreth. Sasia e lëndëve narkotike ishte fshehur në fundin e dy fish të dy automjeteve BMW X5 dhe shitja e saj në treg do të kapte vlerën e 10 milion eurove. Njëri prej shqiptarëve ishte drejtuesi një automjeti dhe gjatë ndalimit ai ngjalli dyshimin e forcave policore për shkak të përgjigjeve. Kokaina ishte paketuar në 10 pako me nga 11 kg secila. Gjatë kontrollit në një tjetër automjet që drejtohej nga një 43 vjeçar poshtë shqiptar me shoqërinë e një shtetase e rumune 31 vjeçare, rezultoi se drejtuesi ishte person me precedent penal për sa I përket trafikut të lëndëve narkotike. Pas kontrollit në makinë u zbuluaj edhe pjesa tjetër e drogës 12 kg e paketuar në 11 pako. Tre personat u arrestuan për posedim dhe shpërndarje të substancave narkotike dhe u shoqërua në burgun e Soliçanos, ku do të përgjigjen autoriteteve gjyqësore. Policia sekuestroi gjatë operacionit edhe 4 telefona celular dhe 2000 euro.